në Kosova në Amerikë. E nishte! E nishte! Në nishte! Skendo? Skendo? Oh, Skendo! Që shi? Urno Skendo. Pse ti, e nishte, se përta harro jamnin, pse ti pëmangu që qëmetin? Qëmet qka? Pëmangu që qëmetin! Qeverina, une? Po, ti. Une s'po të anguci. Po menoj, jo ti, po ajo hanëmi jëtë, ajo që pa themin. Qka ja kini shdru zullumin qeveris pavarësis? Në lja pa kubin se shakrishtin. O, bre, s'ken, gabimi ki. Na nuk i kemi shdru zullumin. Qysh si ja kini shdru zullumin? Qysh ashtu me lonë hyqymetin, pa gjumë? Pse pe thyrë mi hajrën e kuzve në 12 nocë me vetë pse kështu e pse ashtu, ha? Paj, Skendo, a hajrë din ka thonë vetë që ajrës përqafus të qeveris për media, për... Ata nuk kanë sartu në i zëdëns, e tash gazetarës kanë fajë, ata s'kanë kërkon titër me thyrë, a i veqë ka dashme... Qka dhënës? Zëdënës, Telal! E qysh, hajra është Telal i hyqymetit, ha? Jel hyqymyrila. Po de, po a i s'po bon me tupan, po me mobil edhe me SMS. Gazetarës kanë faj, Hajredin veç ka dasht me kontullu total tarletërlisht. E qka jo kini tek për atë palmë për... Plan program. Plan pra qysh? Plan program... Plan program është strategia... është strategi qeveritar... është si plan për luft. Dush me pas një plan për me fitu, s'ken. Gjestu, për Allah, e nishte, po a fitut, da e festut pavarësin, so zi a fetje, so me vlydje, shakrishtin një avdit krejt Kosova, keni pas temperatur, jeni ftoftu, po gjëmrëshën borën ftoft. Po, për me festu, na kemi festu, po, edhe na kemi kontribu. Po, keni kontribu në blace, e nishte, njerëzit nuk rajnë, unë po këshyri t'i vili, Televizor, s'ken. Shumë pia beson ti ata medjeve. Po, o kry një qëndit, qeveris, edhe s'kemi asërim, as vend punis, as pensionit, as kërgjo heq. Hajt, hajt, se asë unë s'kom posërim. Na i ftarëm dritë qirit kena bo. Bile shpesh s'kena pos qiri as për shpirt me vezën kish. Edhe rrugt, a asfaltit? Ne, nishte. A për një me kejtë Kosovën asfalt, po të një me shtrua. Mësë jatë e pra një dhe ju. Hecë një pak në kom. Kejtë keni bo gold dysha e Mercedesa e knej, s'po kena buk me hangër. Po Skendo, unë po di që PDK, LDK e ka e marrë krejt ata qoqërit civile dhe gazetarët, po po bashkë edhe ti, edhe tash ti e bo me koalicion qeveritara hyqymetit. E nishte, mësë ma luaj bishtin, ti e din qyshën e flasë me hyqymeta, me shpate nishte, pos me shpate me ushtat mreta. Veç, tash është hyqymeti jo, në nishte, duhet pak me morë me të mire, duhet pak me hjeke, shakrishtin pashtrëngu pak zdel njerin se lamet. Po, e shtrëngojmë Skendo, edhe shumë kemi shtrëngu, që sa imi të shtrëngu, po, dire ku mo, na nuk përlupim kurgjo ekstra, veç përdojmë ata qka ka na kam premtu. Kosh jo ka premtu? Qeveria dhe, koalicioni, hyqymetit, ata kam premtu gjithka atë në fushatës gjedore dhe ti ki qenë. Paj, na kemi qitë kokrën, votën, e tash ata s'përdojmë mendit. Jo, jo, e në heqë mërëla. Po. E kanë premtu, ja u kanë dhonë fjallën, e tash po bojnë franquza. Bash, qashtu? Hashim? Fatmir? Hashim? Fatmir? Paniko! Pse ju po mangocni dhondrin? Pse ju po mangocni e nishtën? Ja prisha djallit gjumin,